Teksa kemi hyrë në pikun e sezonit turistik, furnizimi me energji elektrike i Shëngjinit është kryer në sfidë pasi zgjerimit që ka njohur kjo zonë gjatë viteve të fundit, shteti nuk i është përgjigjur me investime të reja. Rritja e konsumit të energjisë elektrike në këto ditë nxehta vere, po sjell shpeshherë ndërprerje dhe luhatje të shpeshta të saj. Në shumë zona të Shëngjinit, rjetja aktual nuk e përballon ngarkesën dhe tensioni është mjaft i ulët, duke sjellë edhe djegje të pajisjeve të ndryshme në biznese dhe banesa private. Kjo situatë është kthyer në shqetësim pasi dëmet që po shkaktohen janë të konsiderueshme dhe askush nuk përgjigjet për kompensimin e tyre. Banorët dhe pushues në Shëngjin kërkojnë investime të reja në rjetin elektrik për të shmangur problematikat që krijohen gjatë sezonit veror. Un kam rreth 1 muaj që kam ardhur këtu me fjalë, kur filloi sezoni. Gjendja është pozitive. Raste të ralla fort, shkputem për 10 minuta kur kanë një defekt. Kuptohet që një ngarkesë ka vera, apo unë për vete se kam vujtë. Dhe mira është vazhdojnë investimet kur është mundësia. Po gjithsesi është gjendje pozitive. Ka ndërprerje të rëmës? Po, ka pak po. Edhe të liftit po kemë problem. Edhe me lift. Po prishet. Po nalet në hen, po prishet, të një për rrugullojnë. Normal, do një simit reja. A ka luhatjet energjisë? Momente po, ka i fjetë meta, dhe shteti ka i fjetë meta shumë. Nuk i regulon të amanet a punët si duhet. Nuk ashtë regulatorit amanet si duhet. Ka shumë të meta. Shala shpresojmë, dohërëm djetë diçka ma mirë. Aktualisht ngarkesa energjisë elektrike në zonën turistike të Shëngjinit është në limitet maksimale. Në këto kushte është kërkuar ndërtimi dy linjave të reja për të përgjigjur nevojës që ka kjo zonë turistike për energji, por këto investime nuk janë miratuar ende, e ato që po vuajnë pasojat janë abonentët, të cilët ndonë se janë pagues të rregullt të faturave të energjisë, nuk po e marrin shërbimin siç duhet.